Kjo shenjë vendosur në një institucion edukativ o arsimor i ktheu në vëmendje një udhëzim administrativ. Sipas këtij akti juridik, veprimet e ndaluara të nxënësve në shkollë bën pjesë edhe bartja uniformës fetare. Ky udhëzim ishte rishikuar për herë të fundit në vitin 2014. Ndryshimi i tij u pa i domosdoshëm, madje pati deputet që deklaruan se ministrja Arbrien Agafsi kishte shprehur gatishmërinë për diçka të tillë. Mirpo nga institucioni që Agafsi drejton gjatë së pramtës u tha se nuk ka ndonjë plan për të ndryshuar këtë udhëzim. Ka raste ndonjëherë të shkarjeve, të them ashtu, kur ndodhin, domethënë, situata të cilat janë të padëshruara për ne, por mendoj se me një reagim të shpejt ato zgjidhen, për ndryshe nuk kemi ndonjë plan që tani për tani ta rishikojmë ato zgjidhje. Madje sipas zëvendës ministri Duagjin Pupovsit, nuk është akoma e qarë se çka konsiderohet uniform fetare. Por sipas tij vetëm ajo që nuk duhet të vihet në pikpyetje është vijimi i mësimit nga nxënësit. Thjesht është çështja e interpretimit e asaj që ne e konsiderojmë si uniform fetare. Dhe tani është spari një pikpyetje e madhe se në çfarë mase është shamia pjesë uniformës fetare. Por një gjë e kemi qëndrim kategorik se të gjithë fëmijëve duhet t'ju mundësohet shkuarja në shkollë. Në këtë konferencë nga Ministri i Arsimit, zëvendës Ministri i Arsimit Duagjin Pupovci ka thënë se arsimi profesional do të mbetet prioritet i këtij digasiri. Ai u shpreh se për këtë çështje do të ketë një grant prej 2 milion eurosh.